Vetëm një vit e Partizanit ku kontribuoi në rikthimin e të kuqve në arenën ndërkombëtare. Pas eliminimit nga Europa League, Emiliano Villa i jep lam të mirën kryeqytetasve dhe kthehet të luajë në kampionatin grek. Konfirmimi erdhi nëpërmjet një postimi të mesfushorit në Instagram, ku pasi falenderoi drejtuesit e klubit dhe tifozët, uroi që Partizani të fitojë titullin në sezonin e ri. Më par Villa kishte firmosur kontratën një vjeçare deri më 30 qershor 2016, që lidh me ekipin e Superligës greke, Kerkira, e cila në sezonin e kaluar u rendite 10-ta në kampionatin me 18 skuadra. Për faqen zyrtare të klubit të ri, futbollisti i kombëtares u shpreh mjaft i kënaqur me rikthimin në Greqi dhe për besimin e dhënë nga stafi teknik dhe drejtuesit e klubit. Arsyeja kryesore e transferimit të 27 vjeçarit në skuadrën nga Korfuzi është tekniku Sakis Çolis, me të cilin mesfushori bashkëpunoi për 3 vjet me radhë te PAS Janina. Emiliano Villa do të mbaj fanellën me numrin 88 të preferuarën e tij. Për futbollistin, Kerkira bëhet stacioni 7 në karrierën e ndarë mes Shqipërisë, Kroacisë dhe Greqisë. Në vendin tonë, përveç Partizanit, ai ka luajtur edhe me Teutën e Dinamon. Villa ka milituar edhe në ligën e parë kroate, ku fillimisht mbrojti ngjyrat e Dinamos së Zagrebit dhe më pas të Lokomotivës së Zagrebit.